Zërin tënd ma sjell që nga larg. O dhe kurbeqari me ju me festu. I thoni dhe nanës mos u bëj merak, edhe këtë dhjetor s'ka me i mungu. Era zërin tënd ma sjell që nga larg. Po vjen era zërin tënd ma sjell që nga Se e ke larg. zgjedhë qitë material me gurbetqara, që tash vit që vinë gurbetqarët I pak? thoni dhe nanës mos u bëj merak, edhe këtë dhjetor s'ka me i mungu. Mirë mrama? Era zërin Mirë mrama, pa du me thonë? Mirë mrama, mi që mi kesha mirë se po takohemi prapë në emisionin e 94 bashkë me mikun tim, Fadil Veselin, dhe me një staf jashtëzakonisht e mirë edhe të përgjegjshëm për punën që e bajnë edhe na motivojnë edhe neve që t'jemi hala më të përgjegjshëm. Faleminderit shumë për këto emisione që mi kanë bashkë. Po shkojna drejt një fundi të këtij viti. Aha, se thash mënaj se shka Po u shkojna drejt këtij fundi. A, këtij fundi të vitit të të vitit. Vitit në 2025 dhe ne para kohe ju dëshirojmë një fund vit të mirë, të Halal se mbarë, kena edhe- emisiona, hy, hy. Jo, po do të me parapri. Me parapri, maraki tina me parapri. Na do me parapri. O, Zelal, shave kongë që shika i e lejt është këngë këto pëna. Ja, edhe një gjë, para Ja, ja. se me lëshu kongën. Ret, ret, ngo kongën. Mas ka dal pa hiri. Jeton. Para se mu kthy, se A, ne thëm vazhdo, vazhdo, se Alonës s'kum thonë mirë mbrama, emisioni. Te konga që ti ke për ta komentu, edhe që po më vjen inati që e more, normalisht këngën për mërgimtarët e kemi zgjedh, sepse mas pari si ritëm edhe si situatë që tani mërgimtarët tanë vinë, sikur më gjalli një emocion edhe një dashuri. Zakonisht gurbetqarët kur vinë sjellin një emocion. Për me kam tash sodin mujna me fol shtremte me najt drejt. Jo, që me fol gjë konti qysh këm abeti. Qysh do qoftë mirë Po, e përthekove. kanë thonë njani, ja, kush është ai njani? Jeton, gurbetqarët vini, bin paret, na e vazhdojna paret, ja marrëm, a e ke pa ata të shkretit të desht mu kru, apo din? Po. Ma, a me nreq pak bluzën na me njerë. Ha. Ha, e qeti kuletën, Ha, e shtini dorën në xhep. E shtini dorën në xhep. Shu, e shtini dorën në xhep. Kogja, kurvane e kanë, i na kanë edhe këtë nere, e njëte kongën? E fata fjallën, kongë të arshikisi, në kanë shumë diqysh. Interesant, kanë kënu kësi kongë edhe, thash, dita ditës po riaktualizohen, edhe që është e sinqerta, kështu kur e dëgjova, thash, mos është e bome me na i jaja, na i sen, po me gjitha të ishte kongë originale, po i dy jaja dy qysh ushtu be zotni tash. Po, edhe atëherë s'ka pas bash. Edhe atëherë synthesizer s'kam S'ka po, ose një kanë bati njëm, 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 me bati. Nuk kanë mujt ato, njëm, njëm, njëm. Kështu që në çifte li i kanë gnu. Po, diqysh fukarallok, a din na ka myt këty nere edhe qëto kongë të din në përruët dhe në përsene. A ka një farë shyhreti, po për i me a ka fukarallak jeta, na? Shumë fukarallak. Që këqyre ky Qysh e përshkru fukarallak, Po. e atëhershëm. E atëhershëm. Hajde lëshu, lëshu, se lo? E u fukarallak ta pofsha flakën, po ku mre hise mu, bre! Hajt, hajt, zemrët e mija veç jetoni. E knaqe për mu mos menoni. Ja, rona u komplet. Që mu kënaqë më bën këtë. Ta pofsha flakën. A, që ky, që... Lësho edhe njerëzit, a ki mundësi me lëshu ne? Hajt, hajt, zemrët e mija veç jetoni. E knaqe për mu mos menoni. Ja, rona u komplet. E u fukarallak ta pofsha flakën. Fukarallak. A din jeton pse, a që ky që thot du kallën akrabaja. Po, U fantastik është, që është bë hit në përrjet ky, u kallën akrabaja. A e din pse fukarallakin e njell ky, se qyre një video ja kena marr para do ditëve që e ka postu Çaj. Ama mirë, mirë e luan rolin, unë nuk e di se ka gjendjen, na shpresojmë që e ka gjendjen mirë. Jo, për financiarisht, a? Po, ama, ama e luan qaq bukur e luan. Na OJP nuk jena, na, na OJP nuk jena. Jo, jo, e luan fanta, e, e, e luan, e luan personazhin e, në mënyrë brillante. Lëshona pak çajin e rusit, se shkoj ke me atë kongën, tu ka shky pak te gjoksi diçka të ka dalë. Pa, hajde të shohim. A, qaj ta pofsha hajrë bre. Ma te pikta të zonë. Shumë i mirë o kë. Fukarallak ta pofsha plakën, ma të më këtë sakot nderë. Kurë më ka dojnë. Kur s'u ka tratu hiq, fukarallak. Hanë me dërë, me besnik. Kur se ka tratu? Gëllë edhe një arë gëllë, gëllë, fantastika. Fukarallaki. A, qaj ta pofsha hajrë bre. Ma te pikta të zonë. Shumë i mirë o kë. Fukarallak ta pofsha plakën, ma të më këtë sakot nderë. Burrë më ka dojnë. Kur s'u ka tratu hiq, fukarallako. Ama qysh me s'me tratu me fukarallaki gjithë ditë e gatë në çajin. Po më kujtohet aja koha për mi shporet, jetën rike atë gjygymi çajit edhe s'ja dajshin. Çaj. Pa shumë bre, kum kesh me ta bre. E kallzëm se i thojnë ave çaj rusi, çaj indis, çaj i zi, çaj... Kur nuk e di Fadil, pse na ka met që kja çaj rusi. O, se la, a di naj kush aty në regjia, a çaj i indis, a çaj i shqiptarëve, a... Chat GPT-n, thuj, o chat. Valla e krejt, po tha, qështu po tha, edhe Sela, krejt i kena thonë çaj rusi. Ja me vet Chat GPT-n qa po thet. Për çajna? O, mi thonë o chat chat. A e di çka të thot? Diljeran puna leje çajin. Le çajin, le çajin, se fukarallokin derë të ka. Të ka fukarallokin derë. Qëreta, na deri sa pim çaj, po. edhe bajmë që si fukarallok, që, që si sene... E, fukarallok, plakat kaltë. Burrum ka dalë, a? Edhe për të kesh, a? Po. Qenë të allkit, kur shkojnë atë, sa është e ndalume për shembull nëpër këto qendra tregtare me shku nëpër shkallë qentë. Jo, marrë s'është po se edhe ke me ecë. Jo, po edhe nga, s'din qysh më pozicionu se janë Po se i bje krysit e poshtë i bjen. Po, edhe këqyre lëshohen, na ta këqyrin publiku, këqyre, që e vera? E more, e more jetën zënja. Kur po të thamë në ty që jena me kilometra larg, ti po thuja ka pak jena me metra. Më më të shprej. Pse? A e bet shu, shu ka të rreth, pak. E din. E din. Të më thonë edhe qentë, po nuk kanë fajve, nuk kanë faj njerëz që, që po ikin o Fadil. Ku që po ikin? Që po shkojnë, po migrojnë në për vendet të zhvillume. Po ata kanë me migru. Para me na me pru, me pru që të qenë në Maqedoni të Veriut, a në Kosovë. Aja pasha zotin ti bje edhe leshi. Ja ma me shtag të rrejnë. tani, tani e kin malla të rrejnë. Jeton, qysh e kiti atë muhabetin që kjo bota të shku në cosën? Cosën është. A e ke pa? Kjo dyja është të shku... Që edhe të ka lëshu dhe muzikën e mërzitshme kjo dyja është. Mos dhe ma keq. Kjo, Fadil, një gjo na do të me pas qartë. Kush na? Na, shqiptarët e Ballkanit, na insistojna njerëzit e venit tonë mi bo mërgimtar, e tani qata mërgimtar i thirrëm me ardhë, më na nimu, më na votu, më na përkrah. Ama armiki i vetë atyne jem na të cilët jem në këtë ven. Na e dim edhe kemi pa sa pleq, sa nana, sa baballar kanë met vetmum nëpër shpia edhe jau kanë prish andrat prindve të cilat ata i kanë projektu me fëmijët e vet edhe i kanë detyru me hec në mërgim. Domethonë armiku i vetës sonë si duket jena bo vetë ne. Jeton, ti e fole pak edhe e rrëzove pak emisionin, tash edhe unë po shkoj ma ngadal. Ka përpos, Ka përpos, kejt. Jetoni e ka plotësisht të drejtë. Ne kemi thonë që migrimi ekonomik dallon prej gërbetit. Gerbet a kon atëherë vetë, kur të mshojke ai pendrek një metër e 20. Ajo kon nevoj. Pa që e kon me ikë, vëlla. Me ikë, sepse je kon në represion të vazhdueshëm. E tash diqysh gerbet i, e kap çantën i vesh patikat Nike krejt që ja ka ble baba piktujt e le babën edhe hec, a pe din? Edhe na si shtet, po edhe si shoqni, po edhe si shtete jetojna na, për shembull me materialin që do vjen tash me atë 75 vjeçaren, e do shohin publiku që e, ka njerëz që në Evropë 75 vjet punon. Te na, si ti bëhesh 40, mos të merr kërkush në punë, se dhe na plakë. Po, u plak. Edhe një gjë vëllai. Neve përveç kësaj që na kena provu me këtë kapacitetet tona me dhonë kontribut që me shpraz venin nga njerëz tonë, po nashta është edhe një diçka që ata mund të jenë edhe më të mençëm se na, që e kanë kuptu ma herët. Sepse te na zilia ose meria në raport me vllahun, në raport me Me kojshinë. me kusherinin tënd, me familjarin tënd, është e papërshueshme, nuk e di ka po na buron ton kjo e keqe. Në qoftë se Fadili e ka pas një sukses, nuk mujna asesi me ja pranu. Kena ardhë na si derexhe që e them shpeshherë ma shumë gëzohum me i cof lopa kojshisë se më na vështu e jonja. Do thonë, nuk e di a jena konë të tillë, a jena bo ma vonë. Veç që për një jam i sigurt, që puna jonë si shkon kurgja. Ma si puna jonë si shkon kurgjo, e puna e marketingut, ka ardhë vakti me lëshu marketingun, ne Dorën n'zemër ajo gjithë shka. Vetëm pak se jetoni koka në good mood, këqyrni reklamat, merrni naj kikirik naj sen edhe shpejt kthehemi.